qytetin e Shkodrës, historia ka dashur të takoj bashkë kultura të gjitha periudhave, duke nisur që nga lashtësia e deri në ditët e sotme. Shkodra ka shumë epitete që janë vendosur fal historisë së saj. I njohur për traditën e saj, ky qytet ka një tjetër zanat ku mund të krenohet me të, ato të përpunimit të drurit në mënyrë artistike. Artizanati i drurit është një nga traditat unike dhe të hershme të qytetit. Përpunimi i tij është i përqendruar në biznese familjare, të cilat janë trashëguar brez pas brezi. Sot aktualisht në Shkodër, por edhe në Shqipëri, janë të rrath persona që merren me përpunimin e drurit, dhe ato individ që ushtrojnë një zanat të tillë e bën më tepër fal pasionit të tyre sesa pjesë financiare. Punimet artizanale vijojnë të jenë ndër dhuratat më të veçanta që kërkohen nga shqiptarët, por edhe të huajt. Një ndër të pakët artizan që punon në fushën e piroteknikës është edhe Ezia Karini, një mjeshtër që pasionin e tij për këtë art e ka nisur që në vegjëli, falë dhe familjarëve të tij që e kanë trashëguar brez pas brezi. Zia Karini është trashëgimtari një familje që e kanë nxjerrë shumë zrukthar dhe marangoz, ndërsa këtë biznes e ka nisur që në vitin 1925. Në televizion jemi takuar dhe këtë tejt me Shkodra punon. Së bashku me mua është një mjeshtër mjaft i mirë në qytetin e Shkodrës. Me mua është mjeshtër Zia Karini. Faleminderit që pranuat ishit pjesë e emisionit Shkodra punon. Faleminderit për respektin që keni për mjeshtrat i Shkodrës. Duam të kthehemi shumë pas në vite. Si nisi pasioni për të marrë me përpunimin e drurit? Ju keni edhe në familje dhe e keni trashëguar. Unë familje ime më ka fillu 1925, Agja ka fillu i pari, Gjemali. Atje e kena pusë, më hanë, vlazit i vetë, Ameti, Maremi, atje e kena fillu nipat. Ne ishim nën Marangoni në familje. Agja ka pas një zdruktari matë madhe në Shkodër, Gjemali. Aty kanë punu 4 punëtorë. Aty kanë punu edhe 4 italianë, edhe bashkë me Tonin Jakovën. Edhe atëherë, manë që, ashtë mjë dhe e zdoktaria, unë ishe 14 vjeç, kam fillu profesionin në 54-shin, me agjen. Dhe në 58-në u futme në Metelike, bashkë me agjen, që aty të ashi, jam prezentu shumë mirë në manë se ishe prekaditën për profesionin. Ate e fillojtë zakonisht dhe i rinë 65-en. 65-en në tërhosen, më në 4 vetë ishim, Kolestan, Serdule dhe Ibrahim Tofiku. Fillume dhe i rinë 69-en. Unë kam edhe një foto, në manë, si këna dalë, në manë, u kriju nërmarja me 70 vetë. Ati e transferu me prej se punoshim ati të dungaj të rena, më hanë 4 vetë, se u përkadim me përdegin i drunit. Sa aty u kriju me bështeri argentit, u kriju me tesha komtare, me tezja, atëherë erë me këtë nërmane ku jena sot, në 70-en. Ta 75 vjeçari Zia Karini, i cili gjithë jetën e tij ka dedikuar përpunimit të drurit, pohon se vetëm njerëz që e kanë pasion këtë zanat mund ta përvetësojnë atë, e ndërsa shton se të jetosh me këtë biznes është një privilegj me vete dhe të jep shumë kënaqësi. Shkodra ka pas trashëgimin shumë, kulturë, edukatë, mëhanë se kanë pas një familje, ka pas 2-3 fëmija, këptan. Një e ka shku për profesionin, si ka punu edhe vetë, që përdojnë, me trashëgu profesionin, gjithë profesionit, mëhanë, përgjësi. Atëherë, mëhanë, e kanë trashëgu benzë mësë benzit. Unë jam benzit dytë, edhe vazhdoj, për sëri, sot jam
75 vjeç. E mbani mend punimin tuaj të parë? Po un kam punu për para, domthon, kena fillu. Si ishte reagimi familjarëve, duke qenë se ato ishin profesionistë në këtë në këtë zanat? Pa dishte një kuriozitet. Po veshim domthon në atë kohë, bashim dyrë pe gjere në përgjësi, e unë ishe të mundu pe gjere që unë englezina. Unë ashtë shpeti veshës, ishe mësu që i shmi, edhe një burën 38 vjeç, unë bana 4 copë, a i bani 2. Unë mërzita shumë, mërën si aj ishte me kategori shumë atë madhe se unë, unë e mujtë atë në përqes punet. E të mërën u bani një konflikt të mes të të, si e ke bani, të ke bani, të mërën, kasë mërën, diftaj trashëgimi si kur e merë prej prindve. Profesioni, që ishë i vogël. Atëherë, më përgjësi, më anë kanë fillu në, si thashon, si familje në Marangona, ishëm gjithë cili ka kënë talent në për nërmarë të veda. Si unë mësën e unë, në 7 vetën, që ishë në 65, ishë modelist. Edhe vazhdej me kënë sot për sëri deri në sot. Sa vështirë që të mbanit një biznes të tjilë? Një profesionist e ka shumë kalaj. Dëmohen, unë mu së më banë për shtipje, ishë, unë kam tërmë të lojë teknika sët. Dëmohen, 2-3 teknika i kanë marë njerëzit të, dëmohen, në zancët. Sënë, që ishë në mbetën, kam fillu me mësu njerëz në zancët. Besoj edhe tesh, kam mësu dhe në zancët për këtë biografin. Këtë e kam arritë unë, begi, dëmohen, e kam arritë, shumë në Shqipëni, kam fut teknikë ma shpetë, dikur kanë kënë aplikim. Ke i ba objektin e ka apliku anësh. Unë baj figura, sëtë baj mëhon banesa, baj portrete, këtu. Qëfar kërkohet më shumë nga qytetarët? Qytetarët mëhon, këtë ashtë mëhon kërkohet ashtë shumë, sëtë se ban një banes të rejë, ban një lazje me këtë, edhe grafikat i nuk të lovë, ka dy njyra, tri njyra, nuk ka si piktura, si ka njyrat forta, ke s'ka njyrat forta. Edhe, sot për sot është e kërku me shumë. Njështë i Karini, falë punës të ti duke silë gjithmonë punime të veçanta, dekorata dhe qmime që aji është vlerësuar janë të shumëta. Aji është shpalur një njohja e qytetit të Shkodrës nga Bashkia Shkodër, por dekorata të shumëta ka marrë dhe në qytetet të ndryshme të Shqipëris, si dhe jashtë saj. Jeni dekoruar dhe keni marrë dhe shumë qmime dhe dekorata të ndryshme. Po... Më në përmendin disa me kryesoret? Sërmen, unë e kam marrë titull mjeshtër në 85. Vyshësi krimtarit më ka pagu shteti në të kohë 15%. E 10% titull mjeshtë, unë kam marrë ma shumë se punëtor, 25% ma shumë rogë. Si modelist. Ndërkohë këmë shtetje vion edhe sot nga institucionet, apo tashme është distancuar? Ja, kësë ka ma. Sot, ma anë, me një projekt një person X atje, vjenë të të kunë, me më bjenë zancët, projektin e ka marrë tjera, kush unë në mësaj, e kuptanë. Kja është, më hanë... Bashkëpunimi vion, por që në mënyrë individuale. Për asysh se Shkodra ka artizanatin më të fuqishëm në Shqipëni. Edhe në atë periudhën i kalume, Shkodra ka pas 6.000 vetë të punë dorët në Shkodrë. Në marë unë ka kënë 2.200 vetë. 36 profesione, arë, argjenë, bronze, bëgë, tuën kënë mesatarja 17 vjeqa. Sa janë të interesuar qytetarët? Vinë shpesh për të pare dhe ato qëfar ju keni punuar? Apo dhe për si edhi qka duham të bëjmë këtë punim? Nuk e zënë besë jo. Kasi, duhan, ka në simpati për këtë loj teknikit. Se tjerat i kam banë se këtu kam disa punime rrimesin, si kam punu për modën në Italis. A shikonat e kishen, ashtë rrimes. Aja që ka 1200 vjetë si më si nërtesë. Kur kam shku atje, ata më kanë dekoru mu. Edhe, ka shumë me dojnë mjeshtrin artizanatit, sa se zënbes. Sa artë. Pëtërit, afrohen? Tritë, ka i pasioni i profesionit, sot.
domthon me ta marr një artikull me ta pru ti këtu edhe domthon me kenë marangon se duhet marr me punu me mua tjetër është një marangon si ban mobile kur ja ti ftoj një objekt këtu s'mund të arrij mi bathet a kupton se ka është një teknik tjetër këtu nuk ka domthon si marangon përgjithësi. Edhe në këtë stil punimi, ashtu si në disa tradita të tjera, mbetet evident shqetësimi i trashëgimisë, brez pas brezi të këtij zanati. Fëmijët e mjeshtrit Karini nuk dinë të punojnë këtë art në dru, por për 75 vjeçarin, përpjekjet për të trashëguar këtë pasion për drurin nuk rreshtin, sepse në zdrukthërinë e tij, zanati po u transmetohet të rinjve shkodran, që nuk janë vetëm djem, por edhe vajza të talentuara. Vazhdoni dhe trajnoni edhe të rinj. Ne në momentin në vizitës tonë kemi pasur disa vajza. Sa të interesuara janë? Për besta kanë edhe një të mirë, ti se kanë marru edhe shkollën. Për gjithi shkollën e kanë kry për dikosh për artin, dikosh, edhe kur vinë të të shi, edhe që, pa të atë vajzën këtu, më të tjerët, e ja ka kry kursin femirave, ashtë të kun, të mund, ka knejsi me marrë një punë për mi ma diqka. Kam marrë në bardhej, kam su në bardhej, kam su gati 7-8 vjetë në bardhej. Punime rimesit, punime pjegrafijet, kam marrë prej gulemit, shumë talente, ashtë ma mirë në Shqipëni sot. Florinda ka një. Aja ka marrë për tret. Kam marrë prej gurit zi, djali mërkullushëm. Sot është në Itali, ashtë shumë talent. Kam pas një Adi, a i jeton në Gjermani, student, e kam marrë për shkollës muzikës. Në përgjithësi, nërë marrë kam marrë nga shkolla muzikës, se janë prekaditur, për skulpturë, për pikturë, a vëdanë, a shumë ma ka lej. Ndërko, po lëni trashëgimtarë në familjen të uaj? Përvesja. Unë kam dy vajza. A, bol. Kam dy vajza të jetoj në Boston, të Amerikës. Janë shumë mirë atje. Edhe unë shka e shafë vazhdimisht vajzat atje, me gjithë më shorten. Edhe vene sapë, se kam qurë disa punime shumë për fëmijit, habitin, ka që të bukra, ata, duhon e vlesoj shumë. E ka ma vlerë, man. E profesioni që unë e kam artë këtë. Disa nga aturit dhe të rejat që trajnon mjeshtri Karini janë edhe tre vajzat Egjita Vasia, Benita Kroni dhe Ana Prendi, të cilat shprehen se prej 2 vitësh po mësojnë artin e bukur të pirografisë dhe disa teknikave të tjera. Ata shprehen se edhe në të ardhmen e shohin vetën pjesë e këtij zanati, ndërsa ftojnë dhe të gjithë moshatarët e tyre të mësojnë artin e përpunimit të drurit. Unë kam shumë vite që merrem me pikturë, por pasioni për të mësuar pirografin ishte diçka ndryshe, diçka e re. Sepse paraqiten pamjet të vjetra të Shqipërisë. Gjatë këtyre 2 viteve kemi mësuar punimin e pirografisë, kemi mësuar se të hedhim një skicë nga fillimi, pastaj procesin e djegjes dhe në fund kemi përfunduar me ngjyrosje. Po mendoj ta kthej në profesion. Ka pak në gjeshmëri, por është ndryshë sepse në pikturën e merrem me ngjyrën, ndërsa këtu është tjetër proces.
Fotografia për mu ishte diçka komplet të ri, nuk kisha pasur asnjë lidhje më përpara. Edhe thjesht vizatimi ndoshta kam pas një prej pasioneve të mia dhe ishte diçka shumë e bukur për ta mësuar. Do të ishte shumë bukur ta vazhdonim sepse është si një trashëgimi pres pas brezi edhe do të ishte shumë e bukur që ta merrnim edhe ne. Pasioni im për pirografin filloi si një dëshirë e madhe për të marrë me këtë metodë mësuarit. Pasi edhe vizatimi ka qenë një nga pasionet e mia qysh e vogël. Dhe mendimin e mjeshtrit Zia Karini arritëm që të mësonim këtë metodë. Ne trajnojmë prej 2 vitesh nga mjeshtri dhe gjatë tyre 2 vite kemi arritur që të përfundojmë tërsisht një pikturë. Po, shikoj në të ardhmen si profesion i dytë, pasi studioj për diçka tjetër edhe kam dëshirë që të vazhdoj përpara me këtë profesion. Do t'ju sugjeroja të gjithë të rinjve që të mësonin këtë metodë, pasi kështu atë të trashëgojnë edhe kulturën e më përparshme, gjithashtu edhe mund të krijojnë një profesion për të pasur një të ardhme sa më të mirë. Propunimi i drurit bëhet me 13 teknika të ndryshme, ndërsa secila teknik ka specifikën e vet. Teknikat më të kërkuara janë ato të portretit me anë të djegjes dhe pirografisë. Shpjegimin e disa prej punimeve të përfunduara, mjeshtri Karini e bën me shumë pasion, e ndërsa ndjen trishtim që në disa nga këto punime janë të fundit që gjendën në këtë zdrukthari, sepse nuk ka persona të cilët të dinë të bëjnë një punim të tillë. Që Shkodra punon tashmë është vendosur në një tjetër kanë për diskutuar dhe për na shpjeguar më mirë mjeshtri Zia Karini të gjitha metodat e përpunimit të drurit. Shohim që kemi shumë më dhoje, por që më mund të shpjegojmë të nga se është të përbërë. Kësë që ti në kasim. Tu ka tre lloj nash në manë, telash, bronzit, bakrit, aluminit, edhe kësë që ti në kasim. E besoj se e shikon tashi këtu është një pavot, këto, a daloni, teli, të ka shtu të shkë, teli du të me kënë 2 mm, me, a pas të afat janë daltat, manë, për me qilë kanalin. Për shpiguar dhe me mirë është, letemi zbukurimi është me tel të holë. Të holë, tel. Sa vështirë është për ta bërë këtë për ne? Për besë këtë, dhe më hanë, druni du të me kënë shumë i stazinum. Për syrë se, mësë me kënë i stazinum, kur tha druni, teli dherë për jashta. Kështu du të me kënë teli shumë këj drasa shtu me stazinume. Ate e batë, manë, vizatimi, se që dhe me batë. Dalën tu, vajzë, sa bukër është. Kam edhe teknë, manë, mund të sjedhe edhe telet, manë, si janë apas të afatë për këtë punë. Ndërkohë shohim që edhe punimet të tira janë mjaft të ndryshme. Ndryshme. Kemi edhe përdore edhe tek guzhina, edhe tek dhomat e ndryshme. Dhe kështu të ambalash, këta i ka marë Italia për sy se kanë një tradit ata, kanë një datë uflat që hëtë e, futën shishet këtu edhe më duke. Edhe kja është për 2 shishe, kam punu në fillim demokracisë për këta. Manë, ambalajën që uhën ta. Dëllën, këta shë jashtë komo. Komo. Ta i marrin ma tepër, i marrin për turizmi. Manë, në përdhoma duhet me pas këta supermobile që uhën. Hapet edhe këtu, futen në gjitha bishderi, sahati këtu, për mas Milan, tapën e një vëndosje e vend tjetër. Komo. Ta në me disa sënëza. Ndërkohë shohim edhe punimet të tjera. A, kja është bërë shumë që është pazari tjetër në Shkodrës. Kja është me grafik, ma pjegrafia është kja. Kja teknika e fundit të ashe. Si e kam arrit me zhvillu ashtë shumë këte, sa mëhon gjithë të mëhon Shqipnia mëhon, kanë dëshirë me hinë këty në teknikë, saj teknikës. Sa është ma profesionale, ti mëhon si i vjen grafika, e banë ma ka dhe këtë teknikë. Njëri që ka pasion, është e arishme. Edhe si grafik dhe me hanë me lavë zesë, a i si banë pikturit, si banë një objekt, e banë makale këte.
Kjo pazari I Shkodrës, faleminderit për Marubi si na ka lënë fotot, I shfrytëzojmë shumë fotot për këtij. Kemi edhe shumë elemente të tjera, për shembull shohim që kemi një tabake. Tabake. Kjo tash është tabake, që edhe punon edhe kjo me epigrafi, ka gjithfarë, domthon, mund të punosh me të. Po. Gjithfarë formash, edhe me rrimes punon. Po, vetëm nga qytetarët. Tash s'kam ku I marr më këta metalet. Është vështirë për gjetur. Kam bë, pa. Kam bë tabake të tjera. No, ta I kam punuar, ndryshe, tani stil tjetër. Tabake të tjera këta. Sigurisht për cilë dhe këtër përnime duhet tjetë një lëndë ndryshore e mirë. Pa tjetër. Për ta gjetur? A, pa tjetër. E drasët du me kënë sta stazinume. Te shka drasë në fakt, në përgjësi, se vjena nga eksporti. Ma lama, ashtë ma qilësore. Në përgjësi. Si thash, kjo është teknik tjetër të shi komo. Edhe këj, kjo me pikturë ishte me gdhenje. Kjo është me pikturë. Bëhat edhe kjo me disa qenëzë, se bëhat gjithfarë, gjithfarë. Se këta përdorën shumë, në përgjësi, në familje, në vehen në komoha këta. Këtë sinë qëtë. Cili është me veprimi me vështirë për të bërë, për të realizimë? A, këta, si thash këta. Janë shumë vështira të shikë, se kja është një copet. Mra pa sharot si del kapaku. Se ma ti një copet kja. E këta të më hanë synzat në përgjësi, më hanë ka pun. Pun artizina, artizina, më hanë artë. Po, i bën një kush tjetër përveç ju? Ja, e, sot për sa si bën kush. E, pa të bi një shamo e një marangos të për me hinë pun. Më dhe fjalla parë që pagun. E pash i thamë me merë ordnaj, këtu e ke e fidha punin, 10.000 lek në ditë ke e herë, sa me fidha. Që di vesh I punsh, ishte mësu me punu me plakë zdruthit për me vu vidat. Këtë punë është e fështirë. Ka gjithë fatë punsh. Një element tjetër e rëndësishëm janë edhe ta, të për të ndosur shishën. Ta I marim përgjësi, një familjarë se dyqanit për me ban reklam. Tu vehen tri shishe, tu vehet një. Kanë janë fu gjithfarë teknika, si e si më hanë, me hanë sa ma shumë artikuj të ri. Në kja është e, dhe më hanë, profesioni. Kja qëtë aplikacion metalit, kja qëtë kartasmaj. Tu kanë kënë gati 200 e sa punëtore këto, si kanë punu këtë teknikë. Sot nuk punohet. Se janë plak, a kuptan? Këtë teknikë. Dhe temi që është edhe një problem që po është duken edhe profesionistë që vejnë me... Po, tjetër, janë. Po, ka njarë nga Tiranë një, më hanë, 4 gra me gjithë 2 burra për me marë profesionin si kanë humë. Se në marë unë ka pas 3-6 profesionin, arë, argjendë, brondë, bakri. Gjithë farë teknikë është këna pasë, e këpëtanë. Unë kam 13 lojnë është teknikë është për jetë, më hanë, përgjësi. Që edhe këtë është, si zemër këtu, Dhe, këta të shi ecin shumë ma pak, sot për sot, në përgjësi. Hëllëtan, kja që është ambalash, futin u kja, ambalash, drua kja. Ashtë bojnë një loj teknikës dru me aplikacion të nërshim, aplikacion metalit. Zotë Zjallu, dërën të një apel për institucionet që të pej më te për vëmëndja nda e këti zanati, sepse pëshojmë që vërtet ka vlera, por që pësh duket, sepse nuk ka asë kusht të prodhoj dhe mundësit të rritë nuk është të afrohen shumë. Një kja është e qujnë se dojnë punën sa ma kalej, mu pagu edhe sa ma shumë. Sot për sot. Dojnë një punë, dojnë si ashtë e kalajt, edhe të paguhet. Po unë, si thash unë parë, unë jam punë që ishë 54, është në smërzita më nga këmë. Nërë të atë një sepse dhe ato janë pikë kyqe për të bashkëpunuar. Po, kja është pika dëmëhan kryesore për me hi një profesionit, duhet me pa shkollë dëmëhan artizanatit. Me kenë shumë ma kalaj, shumë ma praktike, dëmëhan edhe për personin si nesër I hinë saj punë, si hinë me pasion. Si kam shprej edhe herë, smerit I fëmi nga rruga, hajde punë një djallë. Duhet me kenë shumë I prekaditë në teori për me vazhdu. Nëse ka shumë ma kalaj, masanej. E ka me pasion, që e kam hi edhe I teknikë të rejtë është, të e ki, a bukur. Këja zadrimore kusume, ma I bukur, ma në përgjësi dhe nga dhërjo.
Teknikat janë të ndryshme, po se profesionistët po zhduken dita ditës. Po. Që, kam ba për qira këtë. Shumë zhjana, aja është një mërimes, a vila e zogës, aja është ndurëcë, aja është një pavot, ke teknik tjetër, ke është për bëbërë për specë, futën këta kutinjat, futë bëbërë në specë i drunit. Këtë e kam basi me kenë një shpi, edhe futën këtu. Në përgjësi, së thashe e teknik tjetër, e ti që s'ka ndërbëva është teknik rimeso, e kam prej për para, aja teknik tjetër në përgjësi. Që pa dërfishta është në pikturë në dronë. Falenderi që në shpjeguat në detaje dhe të sa nga përimet. Ta thamë drejtën, unë kam qenë me jo shpjegu shumë kuj, se kam knajsi, kam qenë mi marë profesionin sa ma shumë të rritë. Pse mas mi marë? Shkënë në Shkodrë kena pas tradit, më hanë të shgjimin profesionit. Pse mas mi pas të profesionin kam knajsi, ku nëse ti e të punu, një ati e ka mënë zinatin. A vëtan, ose është mirë njohja, trashëgimi, a ashtu që e nga kanë trashëgu në edhe nga kena që mëja trashëgu të benzi tjetër, është e drejt. Për të bërë përpunimin e drurit në mënyrë sa më të mirë, nisë në momentin që jepet forma drurit, mjeshtri Karini shpjegon disa nga mënyrat se si realizohet një proces i tillë. Ati, më tanë, opa, përgjësi, që opa të vogële qërë, tonë, ta i baj me dorë, tonë i mund të i të shisipër, ndollën, për sopësh, këja shfilimi, dekor rrimesit, bëhen gati për para, ta prehen, tanë sopësh, janë tret lojnash rrimesnos. Orna, anë, ma, përgjësi, ka që farë forma që mundohen, vehen kartonin që këtë kja, a shumë e fështirë mi punu. Tanë me brisë mundohen sipër. Këta shi mundohet mësajnë të laje. Kështë që s'pinës teke? Besoj e shikon. Shumë e fështirë, sëtë nuk e njofin më anë të loj veklash. Këtë që të shi speket që kur është ba dera, speket janë ata menë. Këa loj veklet i ka punu speket. Edhe orda që... Kujë, qërë. Këtë shu Salaman, me këtë ke drejtu drasin edhe 4 metrë gjatë. Orda? Këtë është të shi inkastër. Veglat e prindve si kënë pas në 1925, në kasër. Kjo loj veglet, pa ta qesë këtë, kjo është ka dy loj, të më hënë,
dekoresh. Një, dy. A shumë e fështirë me punu me sto lloj vegla sot. Që, kje bën? Që si e bën? Punën me dy lloj thikash. Mister Karini, faleminderit për durimin që bëhet për ta shpjeguar në detaj se si funksionon puna juaj. Kjo është një kënaqësi, që unë e shprehi profesionin me një gazetare, për arsye se kam qef më hanë nësër që ta shofin edhe njëri, edhe një vend tjetër, ta shofin këtë lloj pune si bëjmë në sot. Është kënaqësi më hanë si ta shikohet të brezi tjetër, si kanë punu babalarë tonë. Se sot punohet me makineri moderne, a kupton? Kjo punë nuk punohet me makineri moderne, a kupton? Po se punohet me. Sot ka vlerë puna dorë shumë. Në përgjithësi, ka kam levizën, gjithë kam shëti gjithë në Europë, ka vlerë shumë puna dorës. Miqë së dashur, faleminderit që në ndoqët, bashkë do që jemi javën e ardhshme, deri atëherë natën e mirë.